vit ka pritshmëri të larta në raportet politik drejtësi për shkak të korrupsionit galopant që ushtrojnë pushtetet në vendin tonë. Duke qenë se viti i kaluar u mbyll me paralajmërime e pritshmëri të forta për këtë vit, kryeministri Edi Rama do të bëjë lëvizjet e para për t'i paraprirë situatës në mënyrë që të marrë sa më pak kosto politike të jetë mundur. Duke qenë se njerëz pranë tij, ministra e deputet janë të përfshirë direkt apo indirekt në dosje të nxehta të aferave korruptive në vend, atij duhet të riformatojë kupolën e qeverisë. Rama mblodhi sot ministrat në një takim të befte jashtë kamerave në vilën 31 në zonën e ish-bllokut, edhe pse thuhet se u mblodhën për bilancin e punëve të një viti që u mbyll, apo për punët e mira që do bëjnë këtë vit e të tjera zbukurime si këto. Padyshim e vërteta është se u mblodhën për startin dhe masat e këtij viti, me situata të reja që mund të përfshijnë qeverinë, por edhe Partinë Socialiste, sepse aty është gati të plas bomba e të përsëritet historia e PD-s. Nuk është vetëm SPAK tek i cili janë drejtuar syt për goditjen e radhës që mund të marr kampi majt në pushtet, por edhe nga SBA-t, të cilët kanë paralajmëruar të tjerë non grata, e thuhet se 2-3 të tilla janë dhënë, por ende nuk dihen emrat. Flitet se bëhet fjalë për goditje nga kampi në pushtet, sikurse edhe nga pjesa e Saliut, se tërheq dera, kur thot populli. Rama shquhet për lënien e topit në fushën e tjetrit dhe sidomos në rrafsh individual. Thon më shkoqur dallohet për aftësinë që ka për të shitur njerëzit dhe bashkëpunëtorët e ngushtë, me qëllim shpëtimin e kokës së tij edhe pse është kjo e fundit që urdhëron e komandon. Mendohet që Rama mund ta nisë këtë vit edhe me ndryshime të forta në qeveri për të larguar në kohë emrat që mund të goditen nga drejtësia. Urimet e vitit të ri, deputeti i Partisë së Lirisë për qarkun e Shkodrës Agron Çela i bëri publikisht me një fotografi me stafit politik të Partisë Socialiste, duke lënë të kuptohet se LSI me emër të ri është parti e kapituluar e degraduar dhe në një front anti-amerikan me Sali Berishën. Ndërsa Ilir Metaj dhe Monika Kryemadhi ende nuk kanë reaguar për largimin e tij, ndërkohë që për largimin e Lefter Kokos financuan dhe vërsulën ushtrinë e LSI-së dhe mediat e fanes së Zenit. Deputetin Agron Çela jo vetëm nuk po e sulmojnë, por nuk po reagojnë as me deklaratë formale partia për shkak të drithijeve të çiftit Metaj Kryemadhi në lidhjet me të. Ka zëra që qarkullojnë prej vitesh se deputeti Agron Çela është më i fortë se Lefter Koka, mbasi i ka futur në thes bashkëshortët Metaj Kryemadhi si ortak ilegal në shumë pasurie biznese dhe fshehje të tyre në Shkodër, Tiranë, Malizi, Kosovë, Itali, por edhe në pastrim parash e histori të zeza kriminale. Në kontrat marrëveshjen ligjore të lidhur më 24 nëntor 2022 mes Ministrisë së Ekonomisë, Financave dhe Muhamet Alabar nuk thuhet se çfarë leverdie konkrete financiare ka shteti shqiptar nga projekti Dubai Durrës. Kryeministri Edi Rama vazhdon deklaronë përbetohet se ky projekt po bëhet për të fuqizuar ekonominë, ndërsa Muhamet Alabar po thot se nga që i do shumë shqiptarët e ju lut kryeministri Rama po sakrifikon miliardat e tij për modernizimin e bregdetit të Durrësit. Ajo që dihet me saktësi deri tani është kjo gjë. Në fillim do ndërtohen palatet, kullat, hotelet e porti jahteve që do t'jenë në pronësi dhe do shiten e shfrytëzohen nga Muhamet Alabar për llogaritë të tij e bosit offshore me qendër në ishujt Kajman. Po kështu thuhet se do ndërtohet edhe porti i ri detar nëse do ndërtohet e do ketë lidhje me ekonominë publike, veç se do ndërtohet me 380 milion euro nga taksat e shqiptarve dhe jo nga xhepi i bamirësit Alabar. Porti i jahteve do ndërtohet me financat e firmës offshore, ndërsa qeveria do t'ia shlyejë vlerën duke ia lënë në përdorim si koncesion për 35 vite e pa taksa nga dita e para aktivitetit që do të thot nga viti 2027. Si pas kozgjatjes së koncesionit që po jep qeveria, rezulton se porti i jahteve do jetë me koncesion deri në fund të vitit 2062, ose kur Muhamet Alabar të jetë 106 vjeç, ndërsa Edi Rama të jetë 98 vjeç, që si pas ligjit të PPP-ve do jetë trashëgim të pasardhësit e Alabar. Në tre vitet e para, SPAK që bënte pazare ka qenë përballë presionit të drejtë të motivuar e këmbgulës të mediave, qytetarëve dhe SBA-s për të mos aktruar me hetime e prangosjes sardelesh, por për të goditur peshkaqenët e paprekshëm të politikës së trafiqeve. Përmbushja e këtij detyrimi ligjor është në dorë të Altin Dumanit, jo se postin ia ngecën me detyrim, por e kërkoi vetë drejtimin e SPAK-ut me betimin publik se do hetoje çoj para gjykatës dosjet e krimit dhe korrupsionit të krerëve të politikës duke i dhënë fund paprekshmërisë së tyre. Periudha janar-mars 2023 do jetë stina e testit Altin Dumanit në qëndrimin ndaj dosjeve korruptive e kriminale të Sali Berishës, Ilir Metajt, Edi Ramës, Ëngjëlla Gaçit, Ilir Beqajt, Fatmir Mediut, Arben Imamit e Dritana Gollit të FSHZ-s, të cilat i shefi i SPAK-ut dhe 17 pazargjin vartës të tij kanë hapur e lexuar si romane dhe i kanë mbyllur e lënë stok në raft. Drejtuesi i SPAK-ut Altin Dumani ka gjetur në raft edhe dosjen e kompanisë Banaking të krye trafikantit Trifon Murataj, të cilin ish drejtuesi Arben Kraja nuk e procedoi në dy raste trafikimi me
me 3 ton kokain, ndërsa në rastin e 3 e shpalli në kërkim, pasi e lejoi të arratisej në Dubai. Prej 10-13 vitesh janë gati për gjykim dosja Gërdeci 21 janari Çezdia, kompleksi Partizani dhe prej 2 vitesh janë gati landfillet Unaza e Re, dosjet e investitorve strategjik Check-up laboratorët, pajisjet kirurgjikale, lobimet e LSI-s, kallëzimi i Nureddin Dumanit për Ilir Metajin si porositës vrasjesh me pagesë e të tjera e të tjera. Gjykata kushtetuese ka pranuar padinë bërë nga një grup deputetësh demokrat për heqjen e bordit të çmimeve të ushqimeve. Në reagim, deputeti demokrat, një nga iniciatorët e padis, Dashnor Sula, deklaron se më datë 31 janar, gjykata kushtetuese vendos nëse është në anën e qytetarëve apo të qeveritarëve oligarkëve. Bordi ka në përbërje vetëm përfaqësues nga biznesmenët dhe nga qeveritarët dhe asnjë përfaqësues nga qytetarët e thjeshtë. Kjo strukturë sipas Sulës është e kundraligjshme dhe nuk mbron interesin e qytetarëve. Deputeti shpreh pakënaqësinë ndaj gjykatës kushtetuese që nuk reaguar ende për padinë e parë, atë për bordin e transparencës që merret me çmimet e karburantit depozituar më datë 6 shtator të vitit të kaluar, uroj që pas kësaj të mos qëndrojë ndonjë influencë e errët nga ata që njihen si oligarkët e arit të zi, thot deputeti Sula. Rasti i mos shkarkimit të gjyqtarit të apelit Durrës Valbon Çekrezi është prova më e qartë e klientelizmit në procesin e vettingut, i cili për disa gjyqtare prokuror jo problematik, po vepron si vrim gjilpëre, ndërsa për disa të tjerë të zhytur në lum korrupsioni e lidhjeshme kriminal si Çekrezi i Durrësit është portë e hapur. Po flasim me prova nga raportet që shish Antikrimi Ekonomiko-Financiar, Inspektorati i Pasurive dhe Drejtoria e Informacionit të Klasifikuar i kanë dërguar komisionit të vettingut. Me vendim të komisionit të pavarur të kualifikimit, gjyqtari Valbon Çekrezi i apelit Durrës u lan në detyrë me arsyetimin e trupës gjyqësore, se është i aftë me pasuritë ligjshme dhe me figurë të pastër e integritet të plot, por raporti sekret i datës 1/4/2019 që ka dërguar Drejtoria e Informacionit të Klasifikuar vuri në dieni komisionin e vettingut se për gjyqtarin Valbon Çekrezi disponohen prova që nuk është i përshtatshëm moralisht dhe ligjërisht për të qëndruar në sistemin e drejtësisë. Janë informuar ish KLD-ja, KLG-ja, ILD-ja dhe Ministria e Drejtësisë se Valbon Çekrezi ka shfrytzuar detyrën si gjyqtari i apelit Durrës në bashkëpunim me persona të botës së krimit duke kryer korrupsion aktive, ndikim të palikshëm me vendime në favor të paguesve të rushfetit. Por gjyqtari Valbon Çekrezi, shitës i vendimeve dhe mik i trafikantëve, u la në sistemin e drejtësisë madje pas vettingut. KLG-ja emëroi zëvendës kryetar të apelit Durrës, ndërsa ILD prej 18 muajsh nuk po heton provat e dërguara për të nga agjencitë hetimore. Gjykata e apelit të posaçëm ka lënë në burg 5 të akuzuarit për laboratorin e kokainës që u zbulua në frakull të Fierit. Enxhi Ferhati, Bledar Matoshi, Klajdi Matoshi, Redin Meshi dhe Julian Malaj do të vijojnë të qëndrojnë në qeli. Në apel u shqyrtua kërkesa për ndryshim mase vetëm për 5 nga të akuzuarit, pasi pjesa tjetër e të arrestuarve nuk paraqitën ankimim. 5 nga të akuzuarit që u lanë në burg kërkuan mas më të butë sigurie deri në daljen e përgjigjeve të analizave, pasi ata pretendojnë se nuk kanë pasur informacion për kokainë. SPAK ka paraqitur si prova përgjime dhe pamje filmike që bindën apelin të miratojë vendimin në shkallës së parë. Mafia shqiptare po fiton luftën e krimit të organizuar në Greqi, kështu paralajmërojnë mediat greke. Në një artikull të zgjeruar sot, Tovima analizoi situatën duke arritur pikërisht në këtë konkluzion. Tovima thotë se me sulme vrastare, zhvatje, trafik droge, po përshkallëzohet aktiviteti organizatave kriminale që drejtohen nga burgjet, po ashtu ajo ngre shqetësimin edhe të rekrutimeve të reja dhe shtimin e kallëzimeve për policë të përfshirë në këto rriete. 5 bandat shqiptare që dyshohet se operojnë nëpër burgje në Greqinë Qendrore dhe Jugore janë përgjegjëse për sulmet e përgjakshme që po ndodhin muajt e fundit në Athinë. Serbët vazhdojnë provokimet në veri të Kosovës edhe pse situata duket e qetë. Ata kanë vendosur banderola me menut ushqimore të vendeve që nuk e njohin Kosovën dhe ftojnë këtë të fundit të shijojnë ushqimet në restorantet e tyre. Nga ana tjetër, serbët e Kosovës kanë organizuar një protestë që do të mbahet më datë 9 janar kundër politikave të presidentit Aleksandar Vučić. Organizatori i protestës Ivan Miletić thotë se serbët e Kosovës janë peng të kësaj politike. Protesta është caktuar të mbahet në qendër të qytetit në Mitrovicën e Veriut, pranë shtatorës së Car Lazarit. I pyetur se kush është organizatori i protestës, Miletić përgjigjet se është populli i pakënaqur nga veriu i Kosovës. Ai thotë se qytetarët kanë parë se me heqjen e barikadave nuk kanë dijeni se në cilin drejtim po shkon situata. Sipas tij, serbët janë të vendosur tashmë të mos shkojnë më pas lojrave të Kurtit dhe Vučićit.
Gjermania dhe Franca zbarkojnë këtë muaj në Prishtinë dhe Beograd për të nxitur palët në një marrëveshje finale. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz do të dërgojnë këshilltarët e tyre të lartë në Prishtinë dhe Beograd. Bëhet fjalë për këshilltarët Emmanuel Bon dhe Jens Plotner. Këtë herë delegacionet euroamerikane do të vinë me kërkesa të qarta dhe palët do të jenë më të gatshëm për të negociuar. Marrëveshja mes dy shteteve gjermane e dhjetorit 72 polakohet si modeli mundshëm për Kosovën dhe Serbinë. Propozimi zyrtar i Bashkimit Evropian bazohet në planin franco-gjerman, ku variantin e tij të parë prezantua në shtator të vitit kaluar pikërisht Plotner dhe Bon. Deri tani plani evropian për marrëveshjen finale Kosovë-Serbi po mbahet i fshehtë edhe pse mediat kanë arritur të zbulojnë copëzat e tij, por të pa konfirmuara zyrtarisht për vërtetësinë e tyre. Turqia e nis vitin ashtu siç e mbylli. Presidenti Erdogan paralajmëron Athinën se do të ketë pasoja të rënda nëse tenton të zgjerojë ujërat territoriale me 12 milje. I pyetur nga gazetarët mbi reagimin e Turqisë nëse Greqia do të zgjerojë ujërat e saj territorial në Kret, përfaqësuesi Erdogan thotë se do të ketë kundërshtime të menjëhershme dhe të ashpra. Ne presim dhe shpresojmë që ata të mos shkojnë në një rrugë të tillë. Nëse ata marrin hapa në këtë drejtim, ne nuk do t'i lëmë kurrë pa përgjigje, thotë përfaqësuesi i presidentit turk. Sipas tij, një përpjekje e tillë e Greqisë është kundër ligjit ndërkombëtar. Presidenti turk vazhdon të bëjë ndërmjetësinë për një paqe të mundshme mes Ukrainës dhe Rusisë. Erdogan bisedon sot me presidentët Zelenski dhe Putin në përpjekje për të arritur një dakordsi. Ndërkohë Rusia vazhdon sulmet agresive në Ukrainë. Shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës paralajmëroi sot se tre anije ruse janë në gatishmëri në detin e zi. Kryeministri i Ukrainës ka mbajtur një mbledhje me kabinetin e tij në Kiev, ku ka bërë bilancin ekonomik të deritanishëm. Si pasojë luftës janë shkaktuar mbi 700 miliard dollar dëme në ekonominë e vendit. Së bashku me Bankën Botërore, autoritetet ukrainase planifikojnë të kryejnë një verifikim të nevojave për rimëkëmbjen sa më të shpejt të vendit. Bashkimi Evropian pritet të dalë me një paket masash në lidhje me frenimin e përhapjes së variantit të ri të COVID-19 që është përndarë në mënyrë masive në Kinë. Pas masave të marra nga disa vende, pritet që Bashkimi Evropian të dalë me qasjet përbashkët ku mund të rikthehen maskat apo edhe kryerja e testeve para udhëtimeve. Vendet që kanë marrë masa deri tani janë Italia, Spanja, Franca, Britania e Madhe dhe SBA. Këto vende kërkojnë teste për të gjithë udhëtarët që hyjnë nga Kina, ndërsa Shqipëria nuk e ka kusht testin për udhëtarët që vijnë nga Kina. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka kërkuar që qytetarët të bëjnë doza vaksine shtesë për të mbrojtur. Vetë Kina thotë se kufizimet e disa vendeve për hyrjen e udhëtarëve të saj nuk kanë bazë shkencore dhe se janë masa të tepruara e të papranueshme. Nga 7 dhjetori, Kina është përballur me një val të re infektimesh për shkak të përhapjes së variantit të ri të COVID-19, Grifon. Bota e futbollit i ka dhënë lamtumirën këto ditë një prej legjendave të këtij sporti, brazilianit Pele. Ky i fundit ka lënë një trashëgimi të jashtëzakonshme në futbollin botëror, duke u cilësuar shpeshherë si themeluesi i futbollit modern, por për te një trashëgimi me spektakël e gola, ai ka lënë edhe një kujtim të pazakont në atë që është misteri më i madh që shoqëron karrierën e tij të ruajtur me shumë fanatizëm. Bëhet fjalë për dollapin e tij në dhomat e zhveshjeve të Santos, i cili është i mbyllur dhe pa prekur që nga dita kur legjenda i dha lamtumirën klubit, askush nuk e ka zënë vendin që ishte i Peles në dhomat e zhveshjes të Santos. Ka atje një dollap që është i mbyllur që kur luajti për herë të fundit me këtë klub, ai ka vendosur disa gjëra aty brenda, e mbylli dhe tha: "Mund ta hapni kur unë të mos jem më mes jush." Tregojnë persona afër klubit. Nuk dihet nëse Santos do të vendosë të hapë më në fund këtë dollap të famshëm apo nëse do të vazhdojë të ruajë një nga misteret e mëdha që ka shoqëruar karrierën e Peles, me këtë dollap i cili është kthyer në një objekt kulti në klubin brazilian. Pranverës në dimër i erdhi fundi. Meteorologët thonë se moti i ngrohtë do të vijojë edhe për disa ditë, por në pjesën e dytë të janarit pritet të ketë ulje temperaturash, rreshje shiu dhe dëbore. Sipas tyre, pas datës 13 janar do të nisë të ndihet dimri i vërtet, edhe pse jo në vlerat e viteve të fundit, por më i butë. Referuar situatës së motit në SBA, meteorologët thonë se ajo pjesë do të prek vendet veriore të Europës, pjesërisht Mbretëria e Bashkuar dhe zonat veriore, ndërsa në Shqipëri ato vijnë shumë më të buta. Këtë dimër nuk ka shenja për të ashtu quajturën bomba polare.